ta shikojmë. Na e tregojnë. Ah, sa gjë e bukur. E kemi parë ke Nusreti këtë. Ne vemi Nusreti. Nusreti mund të cekut madhi kurit. E shikoj për ta provoj një herë, ikën mishi. Shkunde. Ua, për zotin shkëputet. Kjo tregojnë që e ka bërë pjekë nja. Hajde tani mes erdhët, e u lufin komët, e kësho ashtë për herë, e në gzime gjithë morë. Gëzuar, mirë se gjitha. Gëzuar, o shef. Po, të bëjmë këshu, si që e kjo? Me jedek. Me jedek. Mish, që gjë me jedek. Të bëjmë me jedek. Me jedek. A, mish, pa e sap. A në merë një tunë në i kongë njerë ti. Që ke kjo dhe me kongë është mojtë me pushë. E krije si pujushkaja, në malta mu cëje keje. E aja vëlla mu ju qapo, e bono dyfe e ke. Aja vëlla mu ju qapo, o bono dyfe. E fajar të pali jifte ky, e që jeni zinje. Maja zga majari të po, o vjeno njeri i je. Maja zga majari të po, i vjeno njeri.